Ringjallja e Jezus Krishtit ndryshoi gjithçka. Kështu filloi një nga periudhat më të jashtëzakonshme dhe të vrullshme në historinë e njerëzimit. 30 vitet e ardhshme do të shënjoheshin nga rebelimi, shtypjet, përndjekjet dhe trazirat, të cilat nuk ishin parë kurrë më parë. Dhe në qendër të kësaj stuhie ishte një grup dishepujsh të shtresës së ulët, ndjekës të atij që e quajtën Mesia, të zgjedhur personalisht nga Jezusi për të çuar mesazhin e tij të shpresës dhe paqes në një botë të humbur që po vdiste. Këta revolucionarë do të përballeshin me kundërshtime dhe përndjekje të ashpra ndërsa luftonin për të themeluar atë që më vonë do të bëhej Kisha moderne. Besimi i tyre i flaktë dhe përkushtimi i zellshëm frymëzoi një komb, transformoi një kulturë dhe ndryshoi përgjithmonë rrjedhën e historisë njerëzore. Kjo është historia e tyre, historia e një revolucioni që ndryshoi botën. Por tani, le të zbulojmë shkrimet që fshihen pas kësaj historie dhe mësimet që mund të mësojmë prej tyre në moment vendimtar me Doktor David Jeremian. U ngrit në sinagogë që ditën e parë dhe filloi t'u shpjegonte se Krishti, të cilin ai e kishte përndjekur, ishte me të vërtetë Biri i Perëndisë së gjallë. Bashkohuni me ne për mesazhin e sotëm me titull Pas tronditjet e konvertimit të Saulit. Nuk e di nëse jeni si unë, por kam kaluar shumë kohë duke lexuar Biblën dhe ndonjëherë e gjej veten duke vrarë mendjen se si dukeshin njerëzit e Biblës, e keni bërë ndonjëherë këtë? Dhe a nuk është interesante që ne kalojmë kaq shumë kohë në kulturën tonë për paraqitjen e jashtme, por kur lexojmë Biblën mësojmë se aty gati nuk ka asgjë për këtë? Dua të them se duhet të përdorësh vërtet imagjinatën për të kuptuar se çfarë. Keni parë ndonjëherë ndonjë pikturë të Jezusit për shembull dhe se si mendonin njerëzit se si dukej Jezusi? Një prej njerëzve që më ka intriguar në lidhje me këtë është apostulli Pal, sepse kemi disa të dhëna të vogla në shkrim për të. Sipas dokumenteve të hershme të krishtera, ai ishte një njeri me trup mesatar, flokët i kishte të rralla, këmbët i kishte pak të shtrembra, gjunjët shumë të larguar. Ai kishte sy të mëdhenj dhe vetulla të ngjitura dhe kishte hundën pak të madhe. Nuk është mënyra që duam që të përshkruhet, por kështu e kanë përshkruar atë. Një shkrimtar modern e ka përshkruar atë si një burrë tullac me këmbë të harkuara, me hundë të madhe dhe me vetulla të ngjitura që shtriheshin në ballin e tij si një vemje e ngordhur. Mund të thoni, e po ku i kanë gjetur këto gjëra për apostullin Pal? E po, 2 Korintasve 10:10 na thotë, letrat e tij janë të ashpra dhe të fuqishme, kurse paraqitja e tij trupore është e dobët. Në librin e Veprave, ai njihet me emrin e tij të lindjes, Saul, deri në kapitullin e 13. Në mënyrë të gabuar shumë njerëz mendojnë se Zoti ia ndryshoi emrin Saulit në Pal pas takimit të tij në rrugën për në Damask. Por për shkak se babai i tij ishte qytetar romak, Sauli kishte edhe një emër latin dhe emri i tij latin ishte Pal. Pas konvertimit të tij, Sauli ishte i vendosur që ta çonte ungjillin te johebrenjtë, prandaj ai ia hoqi pluhurin emrit të tij romak dhe u bë i njohur si Pali, një emër pagan me të cilin shumica prej nesh janë mësuar tashmë. Unë do të tregohem i sinqertë me ju, nuk mendoj se mund të gjej dot dikë që ka pushtuar kaq shumë imagjinatën dhe entuziazmin tim për shërbesë, ashtu si apostulli i madh Pal. Përveç Zotit Jezus Krisht, ai ka qenë njeriu më me ndikim që ka ecur mbi këtë tokë. Deri më sot, pas gjithë këtyre viteve, ne i hapim Biblat tona te letrat që ai u shkroi kishave dhe ndërsa i lexojmë, ne udhëzohemi dhe sfidohemi, bekohemi dhe motivohemi. Një gjë që kuptojmë kur lexojmë për jetën e Palit, kur lexojmë letrat e tij, është se ai ishte një njeri për një gjë. Ai jetonte për Ungjillin. Romakëve 1:1 thotë se ai ishte i veçuar për Ungjillin e Perëndisë. Dhe ne sot do t'i përkushtojmë edhe një studim të fundit këtij njeriu të mrekullueshëm, ndërsa shohim pas tronditjet e konvertimit të tij. Ju mund të mendoni se ky është një përshkrim mjaft i çuditshëm për atë që ne do të bëjmë sot, por ajo që Pali përjetoi rrugës për në Damask ishte si një tërmet. Ishte emocional, vizual, i dëgjueshëm, shpirtëror, i mbinatyrshëm, ishte një ndërhyrje nga lart në jetën e tij. Dhe që nga epiqendra e rrugës për në Damask u krijuan një seri pastronditjesh, të cilat vërtet u përhapën si të tilla dhe e ndryshuan përgjithmonë jetën e Saulit, e përgatitën atë për shërbesën që Perëndia kishte planifikuar dhe ndryshuan plotësisht këdo. Gjëja e parë që i ndodhi atij pasi u bë i krishterë ishte se ai u bë pjesë e një familje të re. Në vargun 18 të kapitullit 9 të Veprat na thuhet, Në këtë çast, në këtë çast i ranë nga sytë disa si luspa dhe ai fitoi përsëri të parit. Pastaj u ngrit dhe u pagëzua. Veprimi i parë i Saulit si besimtar ishte t'i nënshtrohej dekretit të pagëzimit. Meqë ra fjala ky duhet të jetë veprimi i parë i çdo besimtari, sipas shkrimit. Ka shumë mundësi ta ketë pagëzuar Anania. Në këtë çast, kur ai u pagëzua, ai u bashkua pikërisht me të njëjtit njerëz që kishte ardhur të shkatërronte në Damask. Pra Pali u bashkua me të krishterët e tjerë. Bibla na mëson se kur ne pagëzohemi në frymë, gjë që është diçka që ndodh kur ne shpëtohemi, ne futemi në trupin universal të Krishtit që është i përbërë nga çdo njeri që është i krishterë kudo që të jetë në botë. Por kur ne pagëzohemi me ujë, ne bëhemi pjesë e bashkësisë së atyre besimtarëve që janë në kishën lokale. Dhe Pali pikërisht këtë bëri. Kur ai u bë i krishterë, ai menjëherë u pagëzua. Pagëzimi për Saulin ishte shumë i ndryshëm nga sa është për ne. Nëse Sauli do të bëhej thjesht i krishterë, atij mund t'i ishte lehtësuar jeta, por kur ai u bë i krishterë dhe u pagëzua, ai u izolua nga familja e tij që nga ai çast edhe më tutje. Besnikëria ndaj familjes së tij qiellore tani u bë prioriteti i tij. Dhe kur dikush bëhet i krishterë, siç edhe e dini, ai birësohet në familjen e Perëndisë. Tani unë jam i lumtur që kam një familje tokësore dhe jam i sigurt se kështu ndiheni edhe ju. Por unë jam i lumtur edhe që kam një familje shpirtërore, një familje qiellore të përbërë nga të gjithë besimtarët në familje. Familja juaj dhe familja ime janë më të shumtë nga sa mendojnë shumica e njerëzve. Ne kemi shumë anëtarë në familjen tonë, gjë që njerëzit nuk e dinë dhe nuk arrijnë ta kuptojnë. Nëse nuk e njohin Jezusin, kjo nuk ka aspak kuptim për ta. Dëgjojini pak fjalët te Mateu. Por ai, duke iu përgjigjur, i tha atij që e kishte lajmëruar, Kush është nëna ime dhe kush janë vëllezërit e mi? E shtriu dorën e vet drejt dishepujve të vet dhe tha, Ja, nëna ime dhe vëllezërit e mi. Sepse kushdo që kryen vullnetin e Atit tim që është në qiej, më është vëlla, motër dhe nënë. Bibla thotë se kur bëhemi të krishterë, ne i përkasim familjes së Perëndisë. Dhe prandaj kam gjithë të drejtën të të quaj ty vëlla, ose ty, ë, të të quaj një motër, sepse ju jeni vëllezërit dhe motrat e mi në Zotin. Gjëja e parë që i ndodhi Saulit, pasi ai u bë i krishterë, gjë që na mëson shumë, është se ai u pagëzua dhe u bë anëtar i familjes. Ai hyri në një familje të re. Dhe pastaj shkrimi na thotë se ai përjetoi një miqësi të re. Në vargun 19 na thuhet, dhe mbasi mori ushqim, ai u ripërtëri në forcë. Pastaj Sauli qëndroi disa ditë me dishepujt që ishin në Damask. Zonja dhe zotërinj, më lejoni t'ju them se një nga shenjat e vërteta të shpëtimit të sinqertë në jetën e një njeriu është dëshira e tij për t'u shoqëruar me besimtarët e tjerë. 1 Gjoni 3:14 thotë ne e dimë se kemi kaluar nga vdekja në jetë, nga e dimë këtë, sepse i duam vëllezërit. Kush nuk e do vëllanë e vet mbetet në vdekje. Tani kjo mund të jetë diçka e vështirë për disa prej jush, sepse tashmë e keni ndarë mendjen që nuk i pëlqeni të krishterët. Mund të jeni një prej tyre, por s'pëlqeni të krishterët e tjerë. Unë njoh njerëz të tillë, unë njoh njerëz të tillë, e dini që disi nuk i pëlqejnë të krishterët e tjerë. E po duhet ta mblidhni mendjen. Sepse Bibla thotë se nëse nuk i do besimtarët e tjerë, ka diçka që nuk shkon. Kur ne bëhemi besimtarë të krishterë, krijohet një lloj magnetizmi mes nesh dhe të krishterëve të tjerë. Ne fillojmë të kuptojmë se kemi të njëjtën ADN shpirtërore dhe që i përkasim të njëjtës familje. Sapo Sauli u konvertua, ai u pagëzua dhe u fut në një familje të re, por ai gjithashtu filloi marrëdhënie të reja, ai u bë pjesë e një grupi njerëzish, ai filloi miqësi me ta. Dhe e dini, kjo mendojmë se është miqësi apo jo, ai hëngri. Ne mendojmë se ndarja e ushqimit është miqësi, kjo është vetëm një pjesë e vogël e kësaj. Në kishën baptiste është gati gjithçka, por në atë kohë kjo ishte vetëm një pjesë e vogël. Dhe pastaj Bibla thotë se ai shprehu një besim të ri. Vargu 20 na tregon për Krishtin që ai predikoi. Dhe filloi menjëherë, thotë Bibla, të predikojë Krishtin në sinagoga se ai është biri i Perëndisë. Përvoja që pati rrugës për në Damask bëri që ai të kuptonte se apostujt ishin ata që flisnin të vërtetën. Tani mesazhi i tyre u bë edhe mesazhi i tij, dhe unë jam i sigurt që në zërin e tij kishte një intensitet të madh kur u ngrit në sinagogë që ditën e parë dhe filloi t'u shpjegonte se Krishti të cilin ai e kishte përndjekur ishte me të vërtetë Biri i Perëndisë së gjallë. Dhe më pëlqejnë vargjet 21 dhe 22. Pështjellimi që ai krijoi, Krishti që ai predikoi dhe pështjellimi që krijoi, dhe të gjithë ata që e dëgjonin çuditeshin dhe thoshin, po a nuk është ky ai që në Jeruzalem përndiqte gjithë ata që thërrisnin këtë emër? Dhe ka ardhur këtu me synimin që t'i çojë si robër te krerët e priftërinjve, por Sauli bëhej gjithnjë e më i fortë dhe i hutonte judenjtë që banonin në Damask, duke ua vërtetuar se Jezusi është Krishti. Ata që e dëgjuan Saulin teksa ai predikonte në sinagogë nuk mund t'u besonin veshëve. A nuk ishte i njëjti njeri që kishte folur me aq elokuencë kundër Krishtit dhe ringjalljes së tij? Si ka mundësi që tani është ngritur në sinagogën e tyre dhe po predikon Krishtin të cilin e kishte përndjekur? Dhe predikimi i frymëzuar nga fryma i Palit bëhej gjithnjë e më i fortë, na thuhet në pasazh se ai u bë më i fortë. Dhe me një autoritet gjithnjë e më të madh, ai predikoi Krishtin. Dhe në çdo mundësi që iu dha, dëshmia e tij u bë më e fuqishme dhe reagimi ndaj predikimit të tij u bë më i dhunshëm. Më pëlqen ajo që thotë Luka. Luka thotë se predikimi i Saulit i hutoi judenjtë. Fjala hutoi është një fjalë greke që është përdorur edhe më parë në Librin e Veprave për të përshkruar reagimin e popullit të Jeruzalemit në ditën e Rrëshajave, ata ishin të hutuar, ata ishin të pështjelluar. Reagimi ndaj konvertimit të Palit shkaktoi një pështjellim masiv, askush nuk e dinte se çfarë të besonte. Dhe prandaj tani është mjaft e qartë. Ai po i shpallte qartë qëndrimet e tij, apo jo? Ai ishte deklaruar hapur, tani të gjithë e dinin që ai ishte i krishterë. Prandaj krejt papritur, ky njeri i cili kishte qenë kampioni i armiqve të Krishtit, papritur bëhet fokusi i armiqve të Krishtit. Dhe pastaj lexojmë se ai tani është i përfshirë në një betejë të re. Komploti për të vrarë Saulin, vargu 23, pas shumë ditësh judenjtë u konsultuan bashkë që ta vrasin. Por komploti i tyre u mor vesh nga Sauli, dhe ditë e natë ata i ruanin portat e qytetit që të mund ta vrisnin. Fraza pas shumë ditësh ka mundësi që t'i referohet një periudhe kohe që Sauli e kaloi i veçuar në Arabi. Ka shumë mundësi që të kenë kaluar 3 vjet mes vargut 22 dhe 23 te Veprat kapitulli 9. Dhe kjo periudhë trevjeçare vetmie pati një efekt jashtëzakonisht të thellë në jetën dhe shërbesën e Saulit. Disa e kanë cilësuar këtë kohë si, dëgjojeni këtë, përvoja e Palit në seminar. Ishte e qartë që gjatë kësaj kohe ai mori nga Zoti shumë gjëra të mëdha që janë shkruar në dhjatën tonë të re. Ka shumë njerëz që besojnë se vendi ku Sauli qëndroi në vetmi në Arabi ishte mali Sinai, a ju kujton gjë kjo? Ishte vendi ku ligji iu dha Moisiut. Mendimi që ai shkoi në malin Sinai dhe kaloi 3 vjet aty në Arabi, kjo padyshim që do të përputhej me vendodhjen e Arabisë në dhjatën e re. Nëse është kështu, atëherë dëgjojini këto fjalë që i lexova këtë javë. Pali shkoi në Arabi me Moisiun e profetët dhe me psalmet në çantën e tij të shpinës. Dhe u kthye në Damask me romakët e efesianët dhe kolosianët në gojën dhe në zemrën e tij. Në një arsyetim të mrekullueshëm, ligji u dha në Sinai dhe përmes Palit, gjithashtu dhe hiri u dha po aty. Prandaj kur ai kthehet nga Arabia, ai është i mbushur me fuqinë e frymës së shenjtë dhe predikimi i tij pret edhe më thellë sesa më parë. Judenjtë në Damask u kthyen kundër tij, ashtu si Sauli iu kthye të krishterëve para se të bëhej i krishterë, dhe ata komplotuan për ta vrarë dhe pasazhi na thotë se ata qëndronin ditë e natë te portat e qytetit duke pritur që ai të vinte. Dhe tani ai po përjetonte të njëjtat emocione që u kishte krijuar njerëzve përpara se të bëhej i krishterë kur ai po i ndiqte ata. Dhe pastaj në vargun 25 te Veprat 9, Bibla na tregon planin që e shpëtoi Saulin. Atëherë dishepujt e morën natën dhe e zbritën poshtë nga muri në një shportë. Tani kjo na jep një arsye për të besuar mbase që Sauli ishte një njeri i vogël, aq i vogël sa mund të futej në një shportë. Dhe mund t'ju duhet që të kuptoni pak nga arkitektura e Jeruzalemit dhe e Damaskut. Nëse shkoni aty do të zbuloni këtë. Ata ndërtonin, ë, shtëpi duke i përdorur muret e jashtme të qytetit si mure të brendshme të shtëpive të tyre. Prandaj këtu kemi një mur të jashtëm të Damaskut, tek i cili është ndërtuar një shtëpi, dhe aty në atë mur ka një dritare. Prandaj dishepujt e gjetën një vëlla të tyre që kishte një apartament tek muri i qytetit dhe e çuan Palin aty. Pastaj e zbritën nga dritarja me një shportë që të mund të dilte nga Damasku dhe të kthehej në Jeruzalem. Çfarë plani! Në fakt, Palit kjo i bëri kaq përshtypje saqë ai flet më pas për këtë. Tek 2 Korintësve, kapitulli i 11, ai shkruan në Damask qeveritari i mbretit, Areta e ruante qytetin e Damaskasve për të më zënë, por nga një dritare më ulën përgjatë murit me një shportë dhe shpëtova nga duart e tij. Prandaj, më duhet të besoj se kjo ishte një përvojë disi poshtëruese për të. Ai shkoi aty si njeri i rëndësishëm, gati për t'i kapur të gjithë të krishterët dhe për t'i kthyer në Jeruzalem, por kur largohet, ai mblidhet në një shportë dhe zbritet nga një dritare nga miqtë e tij të krishterë. Ndonjëherë jeta vërtet na poshtëron, apo jo? Dhe pastaj vijmë gati në fund të pas tronditjeve të tij, ne kemi parë familjen e tij të re, miqësitë e tij të reja, ai ka një besim të ri, ai ka një betejë të re në duart e tij dhe tani do të kuptojmë se ai ka një mik të ri dhe më pëlqen shumë kjo pjesë e historisë sepse miku i tij i ri është një nga personazhet e mi të preferuar të Dhjatës së Re. Kur Sauli u largua nga Damasku, ai kthehet në Jeruzalem. Kujtoni që Jeruzalemi është vendi ku është vendosur kisha dhe ai rikthehet aty. Ai duhet të ketë filluar të mendojë kështu, Unë tani jam i krishterë. Unë jam i shpëtuar. Jam konvertuar në mënyrë të lavdishme. Unë do të rikthehem te kisha nënë dhe ata do të më presin me krahët e hapura, ata do të më duan dhe do të më pranojnë në shoqërinë e tyre. Patjetër. Si arriti në Jeruzalem, Sauli u përpoq të bashkohej me dishepujt, por të gjithë kishin frikë nga ai, sepse nuk mund të besonin se ai ishte dishepull. Besimtarët në Jeruzalem nuk ishin të bindur që Sauli ishte konvertuar vërtet. Edhe një herë ata e kujtuan atë ashtu siç ishte më përpara. Ata e dinin nga përvoja apo kishin dëgjuar për përndjekjet e tij të pamëshirshme ndaj ndjekësve të Krishtit, kurse tani ai po pretendon që është i krishterë. Ata menduan se ai thjesht po përpiqej që të infiltrohej në kishë, që të mund të kishte më shumë sukses me urrejtjen e tij ndaj besimtarëve. Kur ai u kthye, duket se asnjë nga mesi i dishepujve në Jeruzalem të ishte madje i gatshëm të dëgjonte që ai të vinte të bashkohej me ata. As edhe një emër nuk përmendet që të thotë, Hej, pse nuk vjen edhe të bëhesh një nga ne? Pra ai kthehet si një besimtar i ri dhe nuk pranohet nga kisha. Tani futet personi im i preferuar. Miqësia e Barnabës. Atëherë Barnaba e mori dhe e çoi tek apostujt dhe u tregoi se si ai gjatë udhëtimit e kishte parë Zotin që i kishte folur dhe si kishte folur në Damask lirshëm në emër të Jezusit. Sa e mrekullueshme është historia e Barnabës. Fjala Barnaba do të thotë bir i ngushëllimit, ose më mirë akoma bir i inkurajimit. Para shumë vitesh kam shkruar një libër mbi kurajimin dhe në libër kam shkruar një kapitull mbi Barnabën. Titulli i kapitullit është Zoti inkurajim. Kudo që e shihni Barnabën në Bibël, ai është gjithmonë duke ndihmuar dikë. Vërtet nuk po bëj shaka. Kudo që ta shihni atë, dhe emri i tij përmendet shumë herë në Dhjatën e Re, ai është në Librin e Veprave shumë herë dhe ai gjithmonë po ndihmon dikë. A nuk do të qëndronit pranë njerëzve të tillë? Unë kam disa miq që ndonjëherë kur jam me ata u them atyre më vonë, e di, më pëlqen që rri me ty sepse kur jam në praninë tënde, gjithmonë ndihem sikur dua të bëj më mirë. Unë gjithmonë dua që të jem njeri më i mirë për shkakun tënd. A keni ndonjë mik të tillë? Barnaba ishte një nga ata njerëz që po ta kishit pranë, do ta dinit se po të kishit ndonjë gjë që ai mund t'ju ndihmonte, ai ishte gjithmonë i gatshëm për të ndihmuar. Dhe ja ku është Sauli që u kthye te kisha, por askush nuk e beson atë, askush nuk do që t'i besojë atij, dhe vërtet ai është një njeri pa atdhe. Atë nuk e pranuan në Damask dhe tani nuk është pranuar nga kisha në Jeruzalem, derisa shfaqet Barnaba. Barnaba i thotë atij, Hej, eja me mua, do ta rregulloj unë këtë. Dhe pastaj ia hedh krahun në qafë dhe e merr dhe e çon para kishës dhe u thotë atyre, Hej djem dëgjoni pak, unë e di se çfarë ka ndodhur me të, ai takoi Jezus Krishtin rrugës për në Damask. Dhe dua t'ju tregoj edhe diçka, e kam dëgjuar të predikojë. Dhe ai është i sinqertë, ai është besimtar në Krishtin. Dhe pastaj ia hedh dorën në qafë dhe e bën atë mik të vetin. A dini se një shenjë në të shprehurin e një inkurajuesi është fakti se ai është gjithmonë i gatshëm të mbrojë çështjen e një viktime, e keni dëgjuar këtë? Ai do të hidhet në anijen e atij njeriu kur të gjithë të tjerët i largohen. Askush nuk ishte në anijen e Saulit, ai as nuk kishte një anije, ai nuk kishte asgjë. Por shfaqet Barnaba pranë tij dhe thotë, Shiko, unë do të të ndihmoj. Dhe edhe një herë shohim se si Perëndia kujdeset për njerëzit e Tij. Edhe një herë Ai i çon një mik Saulit kur ai ka nevojë. Ai çoi Ananian kur kishte nevojë që t'i hapeshin sytë, Ai çoi Judën kur kishte nevojë për një shtëpi ku të qëndronte, dhe Ai tani ka çuar Barnabën për ta ndihmuar që të bëhet pjesë e kishës. Dhe së fundmi, ai u arratis nga një armik i ri. Kështu ai qëndron me ta në Jeruzalem dhe shkonte e vinte dhe fliste lirshëm në emër të Zotit Jezus. Ai u fliste dhe diskutonte me helenistët. Por ata kërkonin ta vrisnin, por vëllezërit kur e morën vesh, e çuan në Cezare dhe që andej e nisën për në Tars. Unë nuk kam kohë që t'ju tregoj se çfarë ndodhi me të kur ishte në Tars. As për gjërat e tjera që do të përfshiheshin te pas tronditjet në jetën e tij. Por dua që t'ju tregoj diçka që mendoj se është shumë e rëndësishme për të gjithë ne këtu sot, që tregon se si punoi Perëndia në jetën e tij dhe se si Ai punon në jetën tonë. Nëse e studioni Biblën dhe e lexoni me kujdes, do të zbuloni diçka shumë interesante, që për zemrën e Perëndisë, koha e përgatitjes së njerëzve të tij është po aq e rëndësishme sa koha e shërbesës. Thjesht mendoni për njerëzit që njihni, të cilët kanë kaluar vite duke u bërë gati për të bërë atë që Perëndia donte që të bënin. Unë e kam fjalën për Moisiun, Jozefin dhe Davidin. A e dini se Davidi u kurorëzua tri herë mbret para se të bëhej mbret? Dhe kur më në fund ai u shpall mbret, ishte ende nëpër fusha duke u kujdesur për delet e tij. Mendoni për Palin, mendoni për atë që Perëndia po bën në jetën e tij. Mendoni për kohën që kaloi vetëm. Mendoni për faktin që konvertimi i Palit në Krishtin nënkuptonte edhe pas tronditjet e vuajtjeve. Në vetëm pak vite ai tashmë kishte përjetuar dy tentativa vrasjeje, vështirësi pa fund. Shpejt do të goditej me gurë dhe do të lihej i vdekur në Listra, do të rrihej në burg në Filipi, do të detyrohej t'ia mbathte në Selanik. Dhe ende nuk kishte filluar vërtet. E dini një komentator që kam lexuar thotë se kjo i shkakton pak dëme idesë që njerëzit kanë për krishtërimin në ditët tona, se kur bëhesh i krishterë të gjitha problemet do të zhduken. Nuk ndodhi kështu me Saulin, kur ai u bë i krishterë, ai pati shumë më tepër telashe nga sa më parë. Ajo që nuk kuptojmë kur lexojmë historinë e jetës së tij është fakti se ka shumë gjëra në jetën e tij për të cilat nuk dimë asgjë sepse kanë ndodhur këtu që në fillim, të gjitha të mbuluara nga heshtja. Nuk e kam fjalën për javë apo për muaj, por e kam fjalën për vite kur Perëndia po punonte në jetën e këtij njeriu duke e përgatitur për ta çuar në një vend ku ai të mund të kishte një ndikim mbi të gjithë botën ashtu siç ai pati më pas. Kur mendojmë për Palin, ne mendojmë gjithmonë për arritjet e mëdha të jetës së tij, udhëtimet e tij të shumta, shkrimet e tij, predikimet. Por mbase duhet t'i kushtojmë pak më shumë vëmendje kohës kur ai qëndroi vetëm, larg të gjitha këtyre, duke u përgatitur. Kur unë dhe Dona ishim në seminar, shpesh kishte raste kur unë e pyesja atë se çfarë po bënim aty në seminar. Ndërsa isha një student në seminar, ne shërbenim në një kishë në Fort Worth, një kishë biblike dhe shkonim aty gjatë fundjavave dhe punoja me shërbesën e të rinjve, madje drejtoja edhe korin. Dhe unë dhe Dona ia përkushtuam veten kësaj kishe. Ne na pëlqente shërbesa, që të qëndronim me njerëzit. Por çdo mbrëmje të dielën, na duhej të hipnim në makinë dhe të ktheheshim dhe pasi ktheheshim shkonim në seminar. Në seminar ke klasa, biblioteka dhe janë dhe disa kube. As më kishte shkuar mendja te kjo para kësaj jave. Kubet në bibliotekë, e dini çfarë janë? Ato janë. Tryeza metalike sa për t'u ulur dhe janë të vendosura në fund të bibliotekës dhe duhet shkosh e të ulesh te njëra prej tyre për orë të tëra duke studiuar. Dhe ndërsa ktheheshim në shtëpi nga Fort Worthi, unë i thoja asaj zemër, do të do doja që thjesht të shkoja e të predikoja, thjesht dua të jem në një kishë diku. Dhe shumë prej miqve të mi që u diplomuan në Kolegjin Cedarville ku dhe unë mora diplomën, thjesht shkuan dhe predikuan. Ata shkuan dhe filluan kisha. Dhe merrja letra prej tyre që më tregonin se sa fantastike ishte që po shpëtoheshin shumë njerëz dhe kisha po rritej, kurse unë isha i ulur në një kube duke lexuar një libër. Dhe ndonjëherë librat nuk ishin shumë interesantë. Por duhet t'ju them, tani që po kthej kokën pas, jam shumë i lumtur që nuk hoqa dorë, që qëndrova, që studiova dhe që mësova. Unë u them njerëzve që kalova gjithë ato vite aty dhe ishte si të gërmoja në një pus dhe kam qenë duke pirë nga ai pus që nga koha kur dola jashtë. Dhe e them këtë sepse ka shumë të rinj që kanë të njëjtën ndjesi që kisha edhe unë, që përgatitjet dhe arsimi janë një humbje kohe, por mos ju ndani! Dhe jam këtu për t'ju thënë se nuk di ndonjë gjë tjetër që do t'ju ndihmojë të bëheni gati përveç përgatitjeve. Perëndia dëshiron që ne të marrim arsim të mirë. Ai e trajnoi Jozefin dhe Elian, Gjonin dhe Palin, madje edhe Birin e tij, Jezus Krishtin, gjatë kohës kur ishte njeri, janë vetëm disa nga të diplomuarit e dalluar në seminarin e Perëndisë. Dhe rezultatet e qarta që dolën nga jeta e tyre nuk ishin thjesht se ata ishin të talentuar dhe që patën fatin të jetonin në kohën e duhur. Jo, ata u përgatitën për t'u përdorur. Dua t'ju inkurajoj se nëse Perëndia ka vendosur dorën në jetën tuaj, gjëja e parë që duhet të bëni është të përgatiteni. Dhe ndonjëherë kjo është e vështirë. Pyesni misionarët që duhet të shkojnë të bëhen gati duke kaluar 3 vjet për të mësuar një gjuhë apo një kulturë, por nëse ata nuk bëhen gati, nuk mund të shërbejnë. Ka një shpërblim në fjalën e Perëndisë për t'u bërë gati. Gjithnjë e më shumë teksa studioj shkrimin e kuptoj këtë. Ne duhet të dalim në përfundimin se nëse duam t'i shërbejmë Perëndisë në mënyrë të shkëlqyer, duhet të bëhemi gati. Nëse bëhemi gati, Perëndia do të bëjë diçka madhështore në jetën tuaj. Haleluja! Faleminderit që ishit me mua sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë Fjalën e Perëndisë, aq më shumë e kuptojmë që Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithsecilin prej nesh. Nëse ju do doni që të filloni një marrëdhënie me Të, hapi i parë është që të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishtit që të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Sapo ta merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën e Perëndisë për shpëtimin, do të fillojë udhëtimi juaj me Perëndinë si një krijesë e re në Krishtin. Nëse sot e keni marrë këtë hap besimi, ju inkurajoj që ta ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë në një shërbesë të besueshme apo te një kishë e zonës, dhe që të vazhdoni të rriteni në besimin e sapogjetur. Perëndia ju bekoftë, ndërsa filloni ecjen tuaj me Perëndinë. Pres me padurim që të shihemi herën tjetër këtu në Moment Vendimtar.